Pas ligës balkanike, ethët e basketbolit kthehen në Prishtinë. Kampioni i Kosovës, Sigan Prishtina, pret të rikthyerin në elit Vllaznimin. Bardhekaltrit në kërkim të fitores së 8 për të mbetur e vetmja skuadër e pamposhtur. Vllaznimi udhton në Prishtinë me shpresë për të arritur në top 4-she. Të shtunën në 17:15, Sigal Prishtina, Vllaznimi.